Por shëndetje për këtë juve, jena rikëtime një video të rovës, ku në këtë video, si shini të e poe, jena veç si gospodina, jena të shumë me gjithë një nukse. Gospodina, o tia dhe shumë mungon, ku gospodina? Jo, kulete, mjerë, e, pësë shë të të qenë. Kushan pasosh? Allo. Mame se one nxeri, ve, allo! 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 Fitum, ne ujau pra veçet. Allo! Allo! Kurve! Ja, vasas. Hej, përshëndetje njerëz, mirë se erdhët video në rrugës. Jena të bëj një vlog, jena të shku në Kosovë. Do shta... Te Mahmud Ferati, jo? Jo, jena të shku të Castro, se në ka thirë në gjire. Ka me në qizu një muzikë edhe ne, dhe në më konë ati prezent, për me po se qka bëhët, pra pas kejnë se që qizot një muzikë. Po, nësë edhe ne hinan, së po të po së si. Nese, pa më shumë ko, ajde, do në për malu, salon, hëzë do për në, sa aty 7 metrë. Kështë e kaldun i rast, po më më tek tash mami shle ka menën tanin edhe këto se kishë nëtë par djetë. Ka rast të cartë kujton kur hinë në Kosovë, no? E ke vrejtë. Djeni me, par djetë të shku një autobus që akon për Dortmund, shqiptar, pi Kosovë. Akon njëri dyshimt edhe ka pas kuferin me vetë, e di? Edhe aty u ka po mua bet që janë ka një dy krije mrejnë, e di? Kuferë? Po, ama rast i vërtejtë. Edhe ketja ka njësën këto që janë konë të uthtue, kanë dyshue dhe kanë një erën e keqë e për në kufera. Edhe që shme a bo, që shme kaldu shoferit, ka shku njënë i mshefta që ka kaldu shoferit. Edhe një me janë tut pak për ati, kur ta menesht, era keqë e shumë, edhe normal, o dhe krije. Edhe shoferi për na fakë, se nga mujtë minër me nëzirë, se shofer, i ka pa udhës do policë, për na fakë ka pasë, se rast i vërtejt është. Edhe i blindon, që shme thonë, blindirat, që shme thonë, o dhe shqipë. I ban sinjal me drita. Sinjal me drita, që ki gramatikusi. Edhe policia nalët pak ma përpara, i nalë, i mrejna, bashkë, ato i kalëzim pra fërësishme, i kalëzim, që piku ato ardhë, ja që i në konferë një me dy krije, të hudrës edhe të kejpët krije, të e di që janë. Po vëllam për rakeqive në hudrës. Ujë, së janë të se të hudrës të ngu. Ku ka me dalë, në këtë. Rasti vërtejta shke. Bashkë me ditë, që ka pas ka borë. Ne, se interesant e këtë thonë që këtë thamë. Kujt i ka përqy i rast, kujt janë i like, lirë që mu ka emocionu shumë. Shumë. A unë e përshemo, e di personat që i kanë kulit përshemo, grujen edhe fmit, e di? E di përshka i lojnë, a? Që me kujtu vetëm pëse s'ka parën kulitëm. Algo, ka dojtë një qërkus? Një rast shumë, edhe kjo është pak si e dhimshme. Si rast jem? Po, se në tu si maj mirë, në botë ka dik në katë. Të po të shë. Të po në... Po, mundët, se ploqë atë ka. Një qeter, ka po së qeterin, ama i karoni 5.000 në kri, ka dik për mirë. Talë një kalëzën a fora. Se të robot? Jo, fokusova. Për ndryshe, Lëshkomona, jena të shku në Gjilan, edhe 98 km pasmi për me mri deri në Gjilan. Jena këtu me lajme fresh, dhe së shpejti, një surpriz do vjere për juve. Qka ka më kone e surpriz? Nuk e di, mune të prank. Munët edhe prank. Munët edhe prank. Shti... Shti... Më varët. Dhe më thom... Kushe mërë mikrofonin e ha prankin? Interesant është një sen për shemëll. Pse gjethit i thonjë gjeth e druni drun? Pse si i thonjë druni gjeth e gjethit dru? Pash du me ti. E ka me stilin e drunit, këshire.
Për ndryshe, me bo subscribe channel edhe këtë video mi a fut like. Mikrofoni kam shumë nice. Mos harroni me bo këto dy regula. E di që ja u shërdoj vesht pak si një meti. Mos harroni me bo këto dy regula kyqe, boss. Të se cili channel një YouTube që janë. Të une jam pak ma shumë. Bërë një subscribe, ja ho zemërën. Më mos vëm foto ban me këto. Hajde vëlla, i për foto. Hajde. Oh. Hajde, po shkojmë në natë. 3 saat i bëj. Jo, vet dy janë. Çfarë të bëjmë vet? Mos i vetë kallëzim vet. Mos i vetë kallëzim vet. E kena u po. Valla po. Hey, ti bëj Prishtinë. Hey, ti Prishtinë në Materna. Me lan, a me man krave në vit. Se po të emri? Albian, Muslioda. Jo, mos të reklamor e Instagramit. Shiki Instagramit. Albian, Muslioda. Fria votë në kohë! Jena në Gangland City. Ka zonë respekto men, vite dera edhe të priti. Këna këtu të studio shti? Të thonë një këna gjenë e mahalës. Po, sërëzë sejna, tu po të është gjenë këtë producentit. Adhe i kalzohë për sugjën që, më thonë, malterë në drejsh, ama dojna me bo për Tallava. A ti bo prova të refrenit, po. Tu me bo, Tallava rap, edhi. Edhi, teksin e vet i shkruj tekset, one edhi, për shemull, qep, një refren të folkër. Për taj caut këse dha pi urës gurit, më rapi ka erash gurit, a i guri shko një spreft, për taj caut se hëngrë një gjevrek, a i gjevrek i pak bajat, për taj caut se Theva një bardak, a i bardak ju po cofa cofa, ta më cos vlen sa Evropa. A, shumë e forta. Shka thumë, a ka talent? Shumë. Shire, ti mikë në vështë tavani, kështë sa i forta. Ta i vestini. Kjo është studio profesionale. Edhe çmimi u sill gat dikon 400.000, 500.000 euro. Jo, 500.000 edhe 50 cent, edhe këto salenka ti kanë marrë. Kjo është domethënë studio ku incizon Castro. A ka dopi soi studios 200 orë? Jo, 200 orë s'ka dalë, po tash kanë vendosur të shumë atë fort asaj. Që për shembull ndjesh kanë ato. Vesh që më fyshta, deri sa them edhe gjyshja. Veske me fysh të asë po mujt pa shajt me në gucë. Po, në gucë kur dole komplet e nga një YouTube e krej, se mëse në e prej një këtë pjesën edhe jam vjetë një drejtë atë autorit. Ama këtë kaj vesh me qokolat duni me në gucë, po, si mështaj qokolat qatë. Si mështaj një qokolat. Ama, për mi 2 kile, si vali. 2 kile qokolat mi pa ozën duhet. Sa ekrana i kënë gjitë për me porë në mëllak? Tre. A tu ka fillë? O, që kërë ka dhe një? Aaaa! A da pas të e mërë është tremoni? Për këto ka lëzojna që për një femën, ose për një njëri, po këto është fjalla për një femën. Për dikon që shumë e donë edhe shpyrë të në thonë këtë e jep. O, që është ajo? A jep shpyrë dhe për dikon? E jep, e jep. Që që emocionu, kë? Bo, bo, bo. A kina i qesë, shtu? Me babet
një ashtu të butat, s'pja njësme me të forta me në rama. Jo, të skabarë, të zemë, Bota shumë e vogël kur e krasa jone me ty. Kur jam sërë ta bëjesh lebedish. Kur jam Paris ta bëjsh atëm. Kur jam Milano thom ti amo. Kur jam Kosovë të du zemra jam. Kur jam sërë ta bëjesh lebedish. Kur jam Paris ta bëjsh atëm. Kur jam Milano thom ti amo. Kur jam Shqipni të du shpiti. Kur jam të do të du shau. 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 Kur jam përdo të dushon, shumë. Dhe është përdoj kejtë. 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 Në katon të me shku. Vedat, hajde kupe pak. Hajde mëte pak. Ja, ja. Castro. E, e. Unë t'ingrej i këta si shisha. Kushtë të kukën nuk vedisha. Ja, halo dalo ne me isha. Se, fuck off unë jëm bisha. Bobës jë na full kolla blak. Hajde se le ka na pak, ka ma pak. Vita preki ki me lyp. Halo prap, ta na vrap. Vjetë e onë se e ti që vrona gjak. A dhe këshmi pak shë këna vë në esën. A shë preko? Forward. Ta na vrap, vjetë e onë se e ti që vrona gjak. O shky gjia me qyteti me kanun karadak. Ato ndjekësat e mi, ma kanë shujt në mesaj. A mu është me shti... Ma fshi edhe fshi mi edhe pojnë. Jo, jo me fshi, me fshi jo, me shti Castro me repovat shpejt. Qysh me me repovat shpejt? Kjo nuk është i kesh, kjo të thonë, a të pravan me bo një muzikë, o të adho një shansë. Tekstin e kishë. Pa pare e ki tekstin, pa pare e ki muzimin. Aranjmonti, tam cerkën. Edhe flow me lkerin. Aja. A ko me flow me lkera, jo? Po, që këtë djali për tanë me provu t'i shka. Klub të amun shpa në këtar? Ej, jo ka njeri, anë abon. E, si tajna, maksimum si tajna, mjaftë. Pak ma posh. Si tuna, pak ma posh. Gjeti gjasi. Qire, ma mu të ferratin e kina. Ma e në hekja, hajde, hinti e gjerojnë. Hajde, vëta po minë i kamë me vëtate. Hajde, vëta, këna ka ditë dhe është mi alëshu. Qfar e dushar të kesh atë e nëndja, ne e rritëm në shëja. Po e gjojmë. Provejmë e vesh për shohë, vesh për shohë. Dhe zgjojmë e shumë të vartë. Pja bëjnë një tekst. Ta shumë të alinjë profesionalistë. Qëmë për shumë të këshanist një tekst me ty. S'moj me hes në për osfalt se jem su në për gropa. Tomli s'moj me ble se mu e ma je pljopa. E, se stili. Po, se dhe pash me gropa, në zi bërë. Që me fort ka lakë. Ajde, që shalisë. Ose javon, ose kur shkoj shifnimi javon i famës. Ka thona e famën, hajde dollë me ma shpet, javon. I tha shpret se mërë, ta fuskej rrën garash. Pas taj, unë dë vita bë jetën montaj. Ta shu ta shru në alë tekst për një guqe të hitëm. Po, veda, ti për shate. Ja, hek eke të gjithë. Unë një unë e eke se të rrjetë zbëm. Preda, të. E të mërë në mërë, shak e në hajtë të. Se të gjukë, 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 se të gj
Po, e këshimi ta që bujna një gjona dhe A bojnë të senet mirë da? Po Cukrat, cukrat A të ngoj sope shumë një të ekstern mu Pa, dhe shpët dhe shpët Se që dhe ta një 10 sekunda Hit për 10 sekunda A da sëgjo, me dojnë fort Ja bojnë ashtu spot i një minut Një minut të kohë, qarë Freestyle A më veç për të veç edhe është me ditë par teme me ka, për shambull, apo dana një gangster, apo dana një përgjash një... Qfar tjetë, qfar tjetë? Apo dana për shambull... Kukime qere gangsterit të... Po, qfar tjetë? Me sen me kille, me sen me... O, lopte mija, o... A i bujna me po himje qishtu? Pa, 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 pa. Bojna himje në... O, së gjukin, o, së gjukin e ma i mirë ka të në. Hane. Së gjukin, së gjukin... Ai, mai mirë katone, mirë ka. Se Gjuki e mai mirë. Edhe Jackson shpak. Edhe mush me lidh me çka dush, apo? Ai. Ç'është ajo? Mos pio Jo, jo. Jo, se komerat, komerat. Çka tjetër? Le, le, drejt. Le, le, le. Tanina ta drejt. Ska zona tekstin, na te mor. Unë njerë po t'ajap një prov, unë njerë po t'ajap një prov, tani te... Kështë, tani te bën siona, bën qëtë? Ba. Hajde. Unë e kom do së gjoki, but është pa mok, kom për ty jëm të pak, ti për mu jem ma mot, kërë pëm nërvëzën, alka po pëlca si barot, unë e thiri ko puk, edhe pësë është bash hot. Masi këta për së gjok, hajde. Unë e kom. Unë e kom do së gjok, është i but pa mok. Unë e për ty jom tu, pak ti e për mu, ma, mos, ja, e për të për për Se me koha mirë Përta, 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 Unë e kom të su gjuk, i but, është pa muk Unë e për ty jom tu, pak ti për mu, je ma muk Kjo, kjo Kur po më nervozon, alka po përca si barru Unë e thiri ko për, alka pse është bashkot Hajde Ah! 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 Unë e kom të së gjuk, i but është për mu Por ti jom të pak, për mu je ma mor Ma shumë ka... E, shumë ka për falë, ati, tu t'me kënu Ma shumë jetë të këtë së të kënu Katër e ishtër, jo ka falë ma shumë Om katër po katër i ka Pari lësht mire të e po Kënoj e vlo, kënoj Kënoj e vlo dhe i fon Në telefon O të menuj që në aeroplanë Unë e kohë të si gjuk, i but është pa mu Unë për ti jom të pak, ti për mu je ma mu Kërë për në rozën, alka për përca si O Suzuki e mo mai mir gatune I Suzuki e mo mai mir gatune Suzuki do ti je spa Atë shërë si Unë për ty jom të pak, ti për mu je ma mu Kur po më nervozon, orka po përca si barru Unë e diri ko bu, edhe pse është bash si hor Mire e ki kryu, bro, bro, bro Qëtë më fagum nga tru, bro Qëtë pjesën e refrenin që shtu e kia? A vetja fju të vetë? Vetja mon A bo? Pa për shëve dotës, dhe me mara i gore, vese ja se merë Këtë që të baj i gore, këtë anë zërkonë Spotin kur të e bojë, qështë du të me i bin njështë dhe që së gjumë Këtë du të me qëtë një kilë së gjumë qafë, që shtë si zinjë Kom të si gjuk, i put është pa muk Unë për ty jom të pak, ti për mu je ma muk Kër po më nervozon, orka po përca si barru Unë e thiri ko buk, edhe pse është bashkë si hur O Suzuki e mo mai mir gatune Ski Suzuki e mo mai mir gatune O Castro! Në
Lele, lele, ti si e normal, ti si e normal, valla nuk i e normal, ti që si i e normal, unë i krije në pres. Amo ti çena prato se gjuki për momentin është ngjizur. Kur mrihen bubo se Michael Jacksoni e dina kush ka nis karrierën. Ne janë ndonjë më ata. Po ti edhe një herë, po mëse marti dashum gjë për aktor. Ne do të shpreh do sa. Po mëse vazhdo me kasën më thënë. Sa të njerëz e kuptojnë që kjo s'ka të bëjë me këtë sport apo kupton. E, më mëse apo shpreh sa të gjë që rit me gjithë më lekë. Çka ke hitë? Ja, seriozisht në patë më ngjizur edhe do pjesë më shumë po kena pas problem diçka. Teknike me kamerën edhe u desht qitu me përfëndu këtë video. E pat edhe vetë që projekti i Sugjës as nuk u kon plan heq mu inqizu, po... Besot që jakon... A i kipa ti shumë spontanisht janë. A i kipa që thënë, kohë që budala me në fakë. E, budala në këtë ras djetë kusha, po, në fakë. Gjithë që ka ke spontanisht, dhe me thënë edhe një falimdrin i veçanë që kom për Kastrën që heq se prishi, nejen, bile për kundë razini, moj Sugjës, për me bo qatë lojë muzike, qatë hajgare, qatë show me bo. Kështu që falimberi shumë Kastro edhe njerë për mikëpritjen, shumë legjenë dishre pashja zotin. Shumë, shumë njerë pozitiv, njejt edhe producentin Vedatin. Producenti ishte baba! Dhe me thonë, janë mikëpritës be, ej, po gilan gjije dhe mos më honë mikëpritës, nuk e do. Qashtu. Kështu që videoklipi ishte kjo, shpesë të gjithë përqiv, mos harani me bo like edhe subscribe. Njëtën kohë qëtu, qëtu, e kini një channelin e Kastros, shkoni bëjnë e kitë subscribe, edhe prit një projekte treja se me ka të regu do projekte. Qoko, qoko. I pot, ju, vetë i pot do në video, ama edhe do që si gini ngu, vera është e Kastros. Shihemi.